Policia e Shkodrës vuri në pranga dy të rinj të cilët po transportonin tre shtetas të huaj të vendeve të treta me qëllim kalimin e paligjshëm të kufirit kundrejt fitimit. Nga seksioni për hetimin e trafiqeve dhe narkotikve, fal një pune të mirë organizuar, u bë arrestimin e flagranci 26 vjeçarit me inicialet PG banues në Bërdis të Sipërme dhe SG 25 vjeç banues në fshatin Dragoç. Arrestimi i tyre u bë pasi në aksin rrugor Shkodër Malcie Madhe, në automjetin tip Fiat që drejtohej nga shtetasi PG, pas ndalimit që bëri policia, u konstatua prezenca e këtyre shtetasve që kishin si destinacion kufirin me malin e zi e për të vijuar më pas drejt shteteve europiane. Pas jam marrë në pyetje në policinë e Shkodrës, tre shtetasit në fjalë kanë treguar dhe itinerarin e ndjekur, ku rezulton se në Shqipëri kanë hyrë përmes Greqisë e më pas të ndihmuar nga persona të tjerë kundrejt pagesës, kanë arritur deri në Shkodër e për të vijuar në Malë të Zi. Materialet ju referuam prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë për veprën penale, ndim për kalim të paligjshëm të kufimve.